Mjetet detare të turizmit të bazohen larg zonave të popullura të plazhit. Ky ka qenë propozimi i shefes policisë kufitare të Durrësit. Përheqjen e gjithë mjeteve detare që përdoren për sportet në det, si motor ujë e tjerë nga bregdeti i qytetit dhe vendosin e tyre larg pushuesve. Sipas Lindita Nushit, ato terrorizojnë fizikisht dhe psikologjikisht pushuesit. Kjo kërkesë u bë pushtetit lokal, bashkisë dhe prefekturës, nga Lindita Nushi në mbledhjen e Komitetit të Turizmit me pretendimin se siguria e pushuesve cënohet nga këto mjete. Ne sugjerojmë që këto vendbazime si vjet të mos miratohen në vende që janë të mbipopulluar nga plazhistët, pasi plazhistët janë me miliona, biznesi mund të jetë vjetra dhe është i respektuar, por bashkia bashkë me policinë kufitare apo me rojen bregdetare duhet të identifikojnë vendet që janë të përshtatshme që këto biznese të zhvillojnë sportet ujore, pra këto biznese të ndërtojnë vendbazimet e tyre ujore. Pasi nuk janë me risk vetëm për sigurinë fizike, por edhe për sigurinë psikologjike. Shumë qytetarë kanë dhunë psikologjike nga këto sporte ujore të cilat janë miratuar atje ku qytetari e ka të lishëm të notoj, të bëj plazhin. Ka shumë vende të cilat janë largë këtyre qytetarve dhe nuk përbëjnë rrezik. Përdorimi motorëve të detit afër bregut ka shkaktuar disa herë aksidente të rënda deri me vdekjen e pushuesve.